Unë jam ai që nuk shihet më, përveç se prej syve të mi të mendjes. Dashuria ajo më ka kthyer në trishtimin kullues, ku tretet e mbetet një kërcel luleje, qenja. Kush e prek, rrezikon magjepsin, si Odiseja në ishullin e sirenave. Ekzistencës së poezisë, prej Zogaj, jep një shpjegim domethënës, teksa e prezanton përmbledhjen poetike, In Love. Poezia vetë është ekziston sepse ekziston sepse shkruan për dashurinë. Ashtu siç ai di të jetë në vargje, delikat, dëshiron t'ia ruaj edhe dlirsinë. Mendon se e folura shumë rreth poezisë e dëmton atë, por takimet e tilla janë të domosdoshme për të ndarë nga vetmia krijuese. Nuk po marrim guximin, themi të vërtetën, shpëtojmë nga ky zakoni për promovuar libra me poezi. Edhe po i thosha dhe Dolfit sot që kam përshtypjen e thashë se ne edhe dhunojmë pak poezinë duke e promovuar në forma kështu si akademike. Natasha Lako i vë në dukje këtë element rëndësishëm të poezisë së mirë. Po të ketë një delikatisë të tillë poezia dhe krimtaria e një mashkulli të vërtet, është një ekuilibër i madh njerëzor. Kam dëshuruar dhe më duhet iki në vende tjera, në toka tjera, në gjuhë të tjera, në mendime të tjera, përpara se të ndodhë diçka e keqe. Përpara se të bjerë në gjunjë nëna, të lutet pashpres për fajin tim, për hallin tim, për mallin tim, për të fajshmin mallin tim. Ndërkohë që Zia Çela, i cili e ka lexuar që herët dhe botuar në gazetën Drita, poezinë prej Zogajt e krahason një shije të veçantë, të pahasur më parë. Kjo drenusha atëhershme ishte prej Zogaj. Kishte rëvet një pamje këshu prej drenushe, uskuq në ftyrë, i but, i amël, rëtash mas shumë e shumë vjetësh. Kajmë si dreqin, ma tjetë politike që ka ba, e kanë zanë dosaqma, por nuk e kanë vrarë si poet. Poezitë e dashurisë së prej Zogajt në këtë përmbledhje poetike janë sa të ndjera, delikate, por dhe me një shije pesimizmi, e cila të zhyt në mendime dhe pse jo, të bën të reflektosh mbi të shenjtën dashuri. Vetmia e zbrazur, vetmia vetmimtare, e gruasime në vitin në vazhdim vizitohet natën nga pemë të përqakura, dhera të roposur, det i ranë përmbys. Urime prez, falenderoj.